Enti regulatori i energjisë ka vendosur detyrim e shtez ndaj furnizuesit të shërbimit universal në drejtim të respektimit të të drejtave të klientve për furnizimin me energji elektrike. Si pas ndryshimeve, kompania furnizuese tashmë ka detyrimin që të njoftoj klientin bitë drejtën e ushtrimit të ankesës të kë furnizuesi dhe në enti regulator të energjisë. Gjithashtu, furnizuesi ka detyrimin të njoftoj në gjdo ras klientin që ka paraqitur një ankes për zgjidhje në dhënë zyrtarisht dhe jo vetëm të zgjidh. Nga anë tjetër, fëshohu do të duhet të mas nivelin e kënaqësis të klientve në përmjet organizimit të anketave që adresojnë në mënyrë të posatshme, kohën e këthimit të përgjigjeve dhe zgjidhjeve për problematikat e adresuar apre tyre, si dhe të administroj dhe të bëj vlerësimet për kacën analiz të gjetjeve nga komentet e klientve e ti publikoj këto rezultate në faqën zyrtare. Gjithashtu, furnizuesi duhet të mbaj një databas të opinioneve apo propozimeve të stafit e klientve me qëllim për mirësimin e shërbimit dhe mënyrës adresimit të tyre, nërsa duhet të sigurohet që stafi është në gjendje të adresoj në gjdo qast problematika që lidhen me marjen e informacionit të kërkuar nga klienti dhe të e reja të vendosur nga e në të regulatori i u bënë pas rezolutës të kuvendit, që ndër të tjera i kërkoj jeres të vjoj punum për monitorimin dhe përdicimin e planit të masave në drejtim të mbrojtjes të konsumatorit, si pas fushës të së shoqërive të kryuar nga ndarja e oshes.